Edhe një vend ndër të mallkuarit në Indi është kështjella Bangara, e cila gjendet në shtetin Indian Rajasthan. Autoritetet indiane ua kanë ndaluar vizitorve që të hynë në kështjell pas perëndimit dhe paralindjes së diellit. Lidhur me kështjellën ekzistojnë legjenda të ndryshme. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Sipas një legjende, kështjellën e ka mallkuar magjistari Singhi. Ai ka qenë i dashuruar në princeshën Ratnavati, e cila ka jetuar në palat. Një herë ka parë shërptoren e saj se si i blinte parfume në treg. Ka dashur t'i bëj magji në mënyrë që princesha kur ta vinte aromën, të dashuroi në të. Mirë po princesha parfumin e ka derdhur në dysheme dhe është krijuar shkëmbi i cili e ka mbytur magjistarin. Ai para se të vdiste e ka mallkuar pallatin. Vitin tjetër në betejën e cila është zhvilluar në pallat, princesha është vrarë. Sipas legjendës tjetër, kështjellën e ka pushtuar shpirti i majorit britanik Barton. Ai ka shërbyer në familjen fisnike Kota, ndërkaq edhe dy bijtë e tij i kanë vrarë ushtarët indianë.